Të nderuar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të televizionit bujanosi me mua Lum Turia Metin. Fillimisht juftoj të ndjekim titujt kryesor. Të shtunë mbahet kuvendi i këshilltarëve të tre kuvendeve. Asgjë nuk po ndodh me transfer stacionin, thot Nenad Mitrović. Subjektet politike shqiptare dje në Bujanoc kanë mbajtur takim lidhur me përpilimin e një deklarate politike e cila pritet të aprovohet të shtunën nga këshilltarët shqiptar të tre kuvendeve komunale. Komisioni punues përbëhet nga përfaqësuesit e të gjitha subjekteve politike të cilët të ejtën këtë deklaratë duhet të janë prezentojnë liderëve politikë. Në orët e pasdites së djeshme, liderët e subjekteve politike shqiptare kanë mbajtur takim lidhur me iniciativën e mbajtjes së kuvendit të këshilltarëve shqiptar të tre kuvendeve. Në këtë takim, sipas udhëhecit Adnan Saliut, kryetari i kuvendit komunal të Bujanocit, liderët shqiptar janë dakorduar që të përpilohet një deklaratë politike e cila do t'i prezantohet të njëjtën liderëve politik për aprovim e që pritet të votohet të shtunën në mbledhjen e kuvendit të këshilltarëve shqiptar të Bujanocit, Preshevës dhe Medvegjës. Dje e kemi mbajtur një takim me përfaqësues të gjithë partive politike. Kjo është me rëndësi se ftesës ju kanë përgjigjur gjithë partitë politike dhe gjatë atij takimi kemi pas përgatitje për seancën e këshilltarëve shqiptar të tre kuvendeve. Saliu beson se me që jemi në prag të bisedime mes Kosovës dhe Serbisë, edhe është momenti i fundit që në këto bisedime të përfshihet edhe shqiptarët e Luginës së Preshevës, sikurse përfshirja e serbëve të Kosovës. Unë shpresoj se dhe besoj se tash veç kur jemi, kur siç thuhet, jemi në fazën përfundimtare të bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit dhe nëse është tema veriu i Kosovës, tema bisedimeve, atëherë gjithsesi tema bisedimeve do të jetë edhe Lugina Preshevës dhe me siguri se edhe në atë dokument apo në atë deklaratë të cilët ne do të aprovojmë do të insistohet në reciprocitet. Mirë, po prapë mos ta preedukoj tash atë dokument, do të shihet në fund se si do të jetë dhe ne si përfaqësues të partive politike dhe përfaqësues të institucioneve duhet ta kryjmë punën tonë dhe duhet që të kërkojmë nga Prishtina që në tryezën e bisedimeve të jetë edhe Lugina Preshevës. Komisioni për përpilimin e deklaratës politike përbëhet nga të gjitha subjektet politike, ndërkaq koordinatori i këtij komisioni është Sali Saliu nga radhët e Partisë Demokratike. Deklarata politike do të prezentohet të njëjtën liderëve politik të cilët pritet që ta aprovojnë në mbledhjen e të shtunës në Bujanoc. Kryetari i Partisë Demokratike Nagi Parifi lidhur me përpilimin e deklaratës politike u shpreh se fokusimi i subjekteve politike shqiptare është parimi i reciprocitetit, ato të drejta që i gëzojnë serbët në Kosovë duhet t'i gëzojnë edhe shqiptarët në Luginë të Preshevës. Ne përfaqësuesit politik të subjekteve politike shqiptare do të hartojmë një deklaratë politike ku do të aprovohet nga gjithë këshilltarët shqiptarë të tre kuvendeve dhe fokusimi është që të jetë në deklaratë para si gjithash parimi i reciprocitetit. Çka do thotë? Të gjithë atë të cilën do të fitojnë sërbet në Kosovë, të gënisën nga marveshit të dy shteteve, po ashtu edhe shqiptarët të kërkojnë potenitet të drejta. Takimi i mbajtur në Preshevë javën e kaluar i thirrur nga Partia Demokratike Shqiptare sipas Arifit nuk është gjë e mirë, aq më pak i thirrur në ambientet e një subjekti politik. Se vërtet që ishte ftesa nga një subjekt politik, dy subjekte politike të cilët veprojnë në Luginë Preshevës nuk kanë marrë pjesë në takim dhe qëllimi im ka qenë që të marrë pjesë dhe të tregoj se nuk është mirë që një subjekt politik të thirrë ndjeve të tillë, aq më keq që është kur thirrët ai takim në zyrat e një subjekti politik. Kam propozuar, pa dytë, ka qenë dita 5 korrik, që takimi të caktuar në Bujanoc ose në Preshevë, në një objekt
them kështu zyrtar, qoftë edhe në objektin e komunës apo në ndonjë institucion publik, të ftohet ai takim nga krerat e kuvendeve komunale dhe propozimi im unanimisht është pranuar dhe dje kemi mbajtur mbledhje në shtëpinë e kulturës, siç tash e më parë, nga e udhëhequr nga kryetari i kuvendit të Mbrojtjes. Asnjë subjekt politik nuk duhet ta keshpërdor situatën, të marrë poena, them kështu, politike, por kjo do të jetë një deklarat e aprovuar nga gjithë delegatët shqiptarë të treguve. Nga mbledhjet e mëparshme të këshilltarëve shqiptare dhe deklaratave politike të aprovuara, nuk ka patur ndonjë sukses të madh apo zgjidhje të problemeve, por që liderët politikë nuk duhet të shfrytëzojnë rastin për poena politike, ka thënë Arifi. Është vërtet se ndoshta nuk ka rezultate nga aprovimi i aty deklaratave apo platformës politike, por ne të gjithë institucionet si ato ndërkombëtare, ashtu edhe kombëtare kemi njoftuar me aprovimin e këtyre dokumenteve, thashë edhe më parë është faza përfundimtare mes Beogradit zyrtar dhe Prishtinës zyrtare për pakicat qoftë ato në Kosovë apo në Serbi, dhe ne do hartojmë tash një deklarat politike ku do të njoftohen të gjitha institucionet relevante kombëtare, po edhe ato ndërkombëtare, që bisedat të cilët janë duke u zhvilluar në mes Beogradit zyrtar dhe Prishtinës zyrtare të hapet edhe çështja shqiptare të Lulinës së Preshevës. Është e vërtet që kemi hartuar, si shtat edhe ju, shumë deklarata, por gjithë kjo varet edhe nga institucionet e Kosovës se sa kanë qenë të gatshëm të në ndimojnë këtë drejtim. Është e vërtet që nuk në kanë ndimuar shumë, por pasi është faza apo rëndi i përfundimtar i dialogut, shpresoj se kësaj herë institucionet e Kosovës këtë deklarat politike të cilin do të aprovojnë qytetarë shqiptarë në të shtunën, do të jetë një obligim edhe për ta që në bisedat e ardhshme të shtojnë si pikë shumë të veçantë mes dy presidenteve apo dy qeverisë. A ka unitet mes faktori politik në Lugin Brëshevës, faktori politik shqiptar dhe a me ndoni se kjo mbledhje, kjo deklarat, ndoshtë nuk do të ketë që përdoret pas mbajtjes së kuvendit? Të thënë të drejtën, fillimi ka qenë jo i madh, jo i mirë. Jo që duhet ta marr unë tash atë primatin pozitiv, por kam qenë ndër më konstruktiv në takim, për fatë mirë, propozimet e mia janë aprovuar nga të pranishmit dhe pikërisht punën të cilë kam bërë këto dyta ka qenë aja që dje në Gujeros ka marrë pjesë të gjithë profesorët e subjekte politike. Duke u nisur nga kaluara se disa subjekte politike dojnë të shfrytëzojnë momentin e fundit, të pasan dhe dalin me propozimet e tjera, unë po e them kështu publikisht që deri në takimin e mbrëmshëm i cili është marrë në shtëpinë e kulturës, është me vërtet një unitet i përbashkët të gjithë subjekte politike, por është duhet ta lëmë tash komoditetin se gjithçka ka qenë në rregull deri dje, mos ndodhen ndoshta sot apo nesër diçka. Siç ka mësuar Radio Televizioni i Bujanocit, në mbledhjen e të shtunës nuk pritet që të ketë debati pasi që deklarata politike pritet që të aprovohet të njëjtën nga liderët politik dhe të shtunën pritet që deklaratën ta lexojë kryetari i kuvendit komunal Adnan Saliu dhe të votohet nga ana e këshilltarëve shqiptar të tre kuvendeve. Në seancën e fundit gjatë rebalansit buxhetor nga pushteti lokal u njoftua se punimet e trafo stacionit do të përfundojnë, por kjo nuk po ndodh, thekson deputeti Nenad Mitrović. Ndërtimi një trafo stacioni që do të zgjidh përgjithmonë problemin e mbeturinave në deponinë e Bujanovsit zgjat me vite. Dhe pse pushteti lokal njoftoi gjatë rebalansit të fundit buxhetor që punimet në trafo stacion do të përfundojnë, kjo nuk ka ndodhur, thot Nenad Mitrović, deputet i Partis për parimtare serbe. Kada je usvojan budžet za 2017. Godinu, tamo smo imali poziciju 87 i 88, kojom se kaže da su to završne faze i da je to transfer stanica u završnoj fazi, da je gotova tim novcem iz 2017. Godinu. Međutim, mi smo 28. juna imali usvajanje rebalansa budžeta
u 2018. godini, gde pozicije po rebalansu budžeta kažu sasvim nešto drugo. Pa imamo da pozicija 88 kaže izgradnja transfer stanice prva faza, iznos od 13 miliona i 400.000 dinara, koje novac koji se predviđa iz republičkog budžeta, odnosno transfer novca koji se vrši iz koordinacionog tela prema lokalnoj samoupravi. Takođe pozicija 89 koja kaže izgradnja spoljnih priključaka za transfer stanicu u iznosu od 5 miliona dinara, koje takođe se transferišu iz koordinacionog tela. I imamo novu poziciju 345, nabavka opreme za transfer stanicu u iznosu od 24 miliona i 500 hiljada dinara i taj novac bi išao iz opštinskog budžeta. Nenad Mitrović mendon sa autoritete shtetërore duhet të mirën me këtë çështje sepse ndërtimi i trafostacionit deri tani i kushton qytetarëve të Bujanovsit disa dhjetra miliona dinar dhe në trafostacion nuk ka asnjë ndryshim. Imamo znači prilike da vidimo po rebalansu da transfer stanica, iako zadnjih par godina unazad se priča još ova faza i transfer stanica je gotova, međutim mi sada imamo prilike da vidimo da to nije tako i da evo kaže se znači prva faza izgradnje transfer stanice. Zašto je bitna ta transfer stanica? Verovatno gledaoci koji prate vašu emisiju pitaće se. Mi imamo strašne probleme sa tom deponijom u smislu da nepoznata lica prođu, zapale tamo onaj otpad i imamo strahovit dim koji naravno smeta pre svega žiteljima grada Bujanovca, a onda i okolnim selima kao što je Rakovac, ne znam, Srpska kuća, Karadnik i sela koja gravitiraju pored grada Bujanovca, mislim i na ovu drugu stranu prema Velikom Trnovcu i ovim drugim selima i zato je bitno da se ta transfer stanica završi i da ovo što imamo oko deponije da se sa tim prekine, jer ja mislim da su građani ogorčeni na opštinsko rukovodstvo vezano upravo za deponiju koja je tu u blizini grada, da ta deponija izuzetno velike poteškoće stvara građanima i imali smo prilike pre par godina da vidimo kada je usledila i blokada od strane građana, blokada deponije, tako da bi lokalna vlast, ja mislim, trebala da se pozabavi ovom temom, a imali smo prilike da čujemo i predsednika opštine pre nekih mesec dana kada je najavio da će transfer stanica za mesec dana biti gotova. A evo, prošlo je više od mesec dana, transfer stanica nije gotova, 28. juna imali smo prilike da vidimo po rebalansu budžeta da se izdvajaju nova sredstva za transfer stanicu, tako da mislim da što se tiče ovih novčanih sredstava i ovo oko izgradnje transfer stanice, treba da se pozabave stručni ljudi sa ovim i ono u sklopu kada sam govorio na konferenciji za štampu koju smo držali prošle nedelje i kada smo izrazili sumnju vezano za nepodnošenje izveštaja o trošenju budžetskih sredstava od strane korisnika tih sredstava, jedna od tačaka je bila i transfer stanica i mislim da bi koordinaciono telo pre svega i služba koordinacionog tela koja transferiše novac za ove projekte trebala da dođe da izvrši kontrolu da li se i na koji način ova sredstva koriste. Deklaratet e qeveritarve sërb për heqjen e lapidarve pa dyshim se kanë gjatë shqetësime tek populata shqiptare. Pas reagimit të OVL-s së UÇPMB-s për RTB-n është prononcuar edhe kryetari i degës së APN-s në Bujanoc, Arber Pajaziti, i cili premton se do të mundohemi skajshmërisht të mbrojmë vlerat kombëtare. Pas deklaratës së qeveritarëve sërb për heqjen e lapidarëve të dëshmorëve të kombit, situata në Luginë të Preshevës nuk është më e qetë dhe stabile. Këtë e kanë dëshmuar edhe shqetësimet e popullatës, sikurse edhe reagimi i fundit i OVL-s së UÇPMB-s, e cila ka kërkuar që mos njollosen dëshmorët e kombit me termin terrorist. Ndërkaq, lidhur me këtë shqetësim është prononcuar edhe kryetari i APN-s Dega në Bujanoc, Arber Pajaziti, i cili ndër të tjera theksoi se patjetër që duhet të jemi unik dhe të ngrisim zërin në këso lloj rastesh kur kemi të bëjmë me mbrojtjen e vlerave kombëtare, por ne kemi edhe deputetin popullor përmes të cilit do të drejtojmë këtë shqetësim dhe në parlamentin e Serbisë. Po unë mendoj se kjo është më tepër një iniciativë mediale ku mediat e kanë rritur këtë problematikë, sepse nuk mendoj se i konvenon edhe vetë shtetit të Serbisë që të hapë këtë temë ose të largoj lapidarët e UÇPMB-s, sepse dihet që ajo për neve është një vlerë kombëtare dhe do të jetë një pikë shumë e ndihshme tek popullata ku sigurisht edhe do të shkaktoje tensione të reja, të cilat nuk i konvenon edhe vetë Serbisë në
fazën të cilën është dhe në pretendimet e saj për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Ndërkaq të shtunën është paraparë edhe mbajtja mbledhjes së tre kuvendeve ku Bajaziti sqaron lidhur me pjesëmarrjen në këtë mbledhje si dhe refuzimin e ftesës së parë për arsye jo serioziteti, sepse siç sqaron ai, kjo mbledhje nuk duhet të mbajtë në përzyre të subjekteve politike, por të jetë në ndonjë institucion publik. Ne konsiderojmë se tema të rëndësishme për qytetarët e Luginës dhe për mbar Luginë Preshevës nuk duhet të mbahen takimet të tillë në zyra partijake, për shkak se dihen divergjencat që i kemi ne mes vete. Mirë po, takimi i radhës, i cili është mbajtur në Bujanovc, është thirrur nga kryetari i kuvendit dhe është mbajtur në shtëpinë e kulturës, në institucione. Ju kemi përgjigjur ftesës dhe alternativa për ndryshim në parim nuk është për bojkotimin e asnjë nisme, e cila ka për interes ngritjen e pozitës së shqiptarëve në Luginë Preshevës dhe në përgjithësi. Që nga fillimi, kur është themeluar alternativa, nuk kemi pasur qasje refuzuese ndaj asnjë institucioni dhe asnjë organizate e cila ka bërë ndonjë organizim dhe kemi pasur në ftesë që të jemi pjesë e saj. Ne jemi të interesuar të kontribuojmë edhe në këtë çështje. Ne kemi refuzuar takimin e parë, mirë po në asnjëherë nuk kemi qenë kundër mbajtjes së seancës së tre kuvendeve shqiptare. Bajaziti më të ishtoi se APN Dega në Bujanoc do të jetë gjithmonë e gatshme për mbrojtjen e interesave të shqiptarve, andaj dhe do të jemi kontribues deri në fund, por jo edhe atëherë kur ndonjë subjekt shfryt zona të përpoena politik. Fëmijët e endit parashkollor Gëzimi në Bujanoc me programin e tyre të përgatitur performuan mbrëm në sheshin e qytetit me rastin e hapjes së verës kulturore 2018. Fëmijët e tri nacionaliteteve në nënpërcjelljen e edukatorëve të tyre shkëlqyen gjatë prezantimit të këngëve dhe valleve të cilat i prezantuan mbrëm. Vlen të cekit se çdo vit radhazi hapjen e festivalit tradicional Vera Kulturore e bëjnë fëmijët e endit parashkollor Gëzimi nga Bujanoc. Drejtori i zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Marko Gjuric, ka kërcnuar me ndërprerje të dialogut nëse 5 serbët e arrestuar sot nuk lirohen. Policia e Kosovës zhvilloi sot një aksion në rajonin e Gjilanit ku arrestoi 5 serb në ndyshimet se janë përfshirë në veprimtari kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës. Ndërkaq drejtori i zyrës së Kosovës në qeverinë e Serbisë, Marko Gjuric, ka kërcnuar me ndërprerje të dialogut nëse 5 serbët e arrestuar sot nuk lirohen. Në qovë se 5 serbët e arrestuar në komunën e Gjilanit nuk lirohen, nuk do të ketë dialog për një kohë të gjatë, është shpreh Gjuric. A i ka theksuar se ky mesazh vjen nga presidenti serb Aleksandar Vučić, duke shtuar se edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian tashmë janë informuar në lidhje me këtë çështje, mirë po ende nuk kanë kthyer përgjigje. Arrestimet ishin brutale, një skenar i përgatitur nga ekstremistët shqiptar, ky veprim është në kundërshtim me atë që u dakorduan Vučić dhe Mogherini në takimin e fundit ku në mënyrë të qartë u tha se gjërat të tilla nuk do të ndodhin. Mëkati i vetëm i të arrestuarve ishte se kundërshtuan verbalisht formimin e ushtrisë së Kosovës, ka thënë Gjuric. Ekipi i futbollit nga Breznica ka fituar turnirin humanitar në finalin e zhvilluar me ekipin ATEK nga Tërnoci të organizuar nga Bashkësia Islame për Preshev, Medveç dhe Bujanoc. Turniri është zhvilluar për 2 ditë radhazi në të cilën kanë marrë pjesë 20 ekipe, ndërsa ndeshjet e turnirit janë zhvilluar në fushën e sportit Pipa në Tërnoc. Organizatorët kanë zgjedh edhe lojtarin më të mirë, Herolind Beqiri, i cili ishte lojtari më i ri në fushën e futbollit gjatë ndeshjeve. Sekretari i BIPMB-s Refik Mehmeti dhe kryetari i KBI-s në Bujanoc Sedat Beqiri falemderuan ekipet pjesëmarrëse nga se turniri ishte i karakterit humanitar. Vlen të ceket se për çdo ekip pjesëmarrës u ndan mirënjohje nga organizatorët në shenjë respekti dhe solidarizim në aksionin humanitar. Shikues të nderuar, parandarjes, ju ftoj që edhe njëherë të ndjekim titujt kryesor. Të shtunën mbahet kuvendi i këshilltarëve të tre kuvendeve.
asgjë nuk po ndodh me transfer stacionin, thot Nenad Mitrović. Ishte kjo të rasa i përket këti edicioni informativu. Një falemderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë, miru pafshim.